burreco nelle mani. Dhe venia rash limonitar, ta ashtë jamel. Ja, ta jamel, se jetë të kërkyjnë. Tema sotit është, a pini qaj një rusit edhe sot qaj a i pini? Vallaj, në ne pini jo a dhe mas shumë. Me liman apo pa liman? Jalloj me liman, se dhe burre e kërkyjnë në liman. Ski nevoj mi qitit. Ja. Kur vin grata e thirr limanin burrin, mi thon hajde liman mrena. Ja, kur vin grata e spina qaj pa liman. Limani atë. Ka herë shëllan. E mi qit limani qaj atë, kur ti vjen. Liman e liman e liman. O limana ka qit liman. Shuj, shuj se nash. Ja, mos pa fele, dhe pal te. Une, ja, kumë. Dhe thonë, mishmak, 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 shqusi tonë. Dhe me thonë, burë vete ka em një liman. Pa. Kur të vinë gratë, shoqet... Ja, ta që në ratu, ose po një kërkësh, asë po shkejnë kërkësh. E po që ku të vinë... A kur veshë nuk në ashtë. Liman hajde, limani atë, burë. Po, të liman apë dhe qaj. Po, që është limani në vita dhe qaj a folja? A burë! Po burë, më rëse limonin. Edhe aje peqojnë shumë se... Me liman aje, limani aje, peqojnë me liman apo pa liman? Me liman. Limani me liman? Po, me liman. Asi ban limani veta? Ja, limani se ban veç. A shkon dite kjo? Po, la. Me të reka. A motët, e ku qkojsh buri motrës, liman. Po. E, peqojnë me liman apo pa liman? Ja. Ja, s'kutaj, me liman. Jo, ja, liman, i qas krejtë. Kur zja mësafer të une, pa liman se pinë qojnë. Për me limoni aty, e limoni nëse i mush limoni qajat. Edhe vjen limoni me tabak. Edhe thot, liman, që limoni ja, me limani gjedi. Ja, me shtam limana, ke pru liman. Dhe vjen një arash limonitar, ta ashtë jamel. Ja, të jamel, të kërkyjnë. Se kja me bërë. Që shokon jetë ajote me limanin? O konë fërtë mirë. Seriozisht? Shumë. O konë e tërqatë kështë, o dishtë si limani apo ju? Ja, la shumë është i mirë. Për Qysh me, familje, me shumë pak fjalli thave, le ta kërkojnë gratë limanin, a i thartë të jamë. Së mërzit dhe unë e. Së mërzit dhe. Se në gjatë që është limanin. A di, o jamë. Shumë mirë i mirë. Jamë. Të najko. Se e për limanin kërkojnë. Të natë mirë atë i kam. Limani. E kem një familje të mirë, i kam një qike dhe djelë, i ku marrë të ukrejtë, unë e marrë në përshem. Oke, okay, qëta shte pëpës, ti e kjo arë në përshem thave, ku jetë anë? Në Amerikë. Në Amerikë, o, e ati e i kumë bjo, në e marrë dhe me limonin. Ti me limonin, ka... e lanë limonin në aeroport. E lo ka dhe me shku, e lo se e kështo, i besej shumë. Seriozisht, e jo jo, po du me thonë limonin, e lanë me hi se nuk lanë këto fruta me hypë në aeroplan. Ja, ashtë, ashtë se... Ashtë se këm pravu, e vetë. Se këm pravu, ashtë se vetë. Faleminderit shumë, jenin dy zonja, seriozisht ju lumë familja që ju paska. Seriozisht, në shala nuk ju shesh si një keq. Allah i të knasën, a ke knasën. Na patëm që me bajgo. Do është dje, ko vërtet, me limanin, apo pa limanin? A dhe tash ku shokon së dje dhe burri janë, tani dhe të limonet, a jem konë që të ullur, në më erdhë një dhe djerë. Tha ku më fëllë se di, së bosh. Po na të këshmi ka me limani. Po na është asë keni ditë. Asë të keni a vetë, vishë në Ameriku më ka thonë dhe kosh. A ka thonë? Po ty, bebe, kështë pas një kalavesh që keni. Jula, që të citronë e plëtë pa. A, që ashtë do? Me këmishu, a si që... A, veç më thu që ashtë të, se je plëtë zbesaj që ka pos kalavesh me që. Ka e cikon dronë, veç pak. A? I shkon këtë lullë limoni, këmi një qa. Ja me lulla, ja, ja, ja. Ja, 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 si me pika, si di qështë si me... Me vijat ku që mështë. Po, qashtë të valla. A për duhe? Po, pasha, zoni. Ka të kanë qaj. Po se ku po kërkën, thani atë djetë. Po, hallo, se kena qitë. Qa ku në dit, bre, që t'javën tjetër. Që t'javën e kalume. Po, javën e kalume. Oke, e na i thujna limanit, prekti këndi. E përshëndes me limanin, edhe i thojnë a liman,
kur kime arte nase këse kret graf për t'lypin me pi qajna për shesh. Gjdo gruj ka thonë qaj pa liman s'pi. Pa e pata një dhe një herë qas në të vej. Qështë e pata një dhe një herë? Qështë të qekeve të thonë e pata një dhe një herë? E kum një dhe një herë që... Ka lyp graf liman. Pa, ata humyra që jenë kon kalëzesh. Jena ota grave. Lepshën tha, liman a i limon një shkon të punu në bërë. E do ne kanë thirë, o limon hajtë zë më një kratë limon.